Zbatimi i platformës elektronike të prokurimit publik u vlerësua si projekt i rëndësishëm për të gjitha institucionet dhe zhvillimin ekonomik të vendit, për bizneset si dhe për qytetarët taksa paguas. Aplikimi i platformës së prokurimit elektronik do të ketë një ndikim substancial në sistemin e prokurimit publik në Kosovë. Përdorimi i saj do të rrisë transparencën dhe konkurrencën efektive në prokurim, sepse do të mundësoj publikimin e gjitha kontratave në një platformë me qasin nga gjithë bota dhe do të eliminoj edhe pengesat më të vogla në ofertim. Prokurimi elektronik është ndër pjesët kryesore të reformës në menaxhimin e financave publike, tha Ministri i Financave Abdullah Hoti. Për parësi që ka prokurimi elektronik janë të pakrahasueshme. Ky sistem, kjo platformë siguron transparencë maksimale në procesin e tenderimit dhe vlerësimit të ofertave. Siguron automatizim të procedurave, siguron pjesëmarrje në projekte, në tendere pa qenë fare prezent në Kosovë dhe rrjedhimisht e maksimizon konkurencën në përgjithësi. Ministri i Administratës Publike Mahir Jakçilar tha se prokurimi elektronik do të mundësoj realizimin e synimeve të qeverisë së Kosovës. Qeveria e Kosovës përmes dokumentet strategjike dhe strategjisë për modernizimin e administratës publike bashkë me strategjinë për qeverisë elektronike synon rritjen e transparencës, përfshirjen dhe pjesëmarrjen qytetare në ngritjen e efikasitetit dhe eficiencës, shtimin e konkurencës ekonomike, shtimin e njohurive si dhe harmonizimin e politikave me kornizën e qeverisës elektronike. Regjistrimi i prokurimit elektronik bëhet në dy mënyra, përmes regjistrimit të autoritetit kontraktues dhe regjistrimit të shfrytëzuesit të parë apo administratorit të parë. Më ndaj fillojmë me pjesën e regjistrimit të autoritetit kontraktues, është ky kodi i sigurisë, janë dhënat të cilat sinkronizohen përmes numrit fiskal.